Kujtujem për sërin transmitim të drejt për drejt në Studio Live, si që thash, dhe pak më herë do flasim për një temë më të qetë, por te e të rëndësishme, pasi ka filluar dhe faza e rekrutimeve në forcat armatosura, por gjithashtu dhe për vitin akademik në Akademinë e Forcave të Armatosura gjithashtu dhe pikërisht për këtë do flasim, kam një studentë dhe një pedagog, do ndalemi më gjithësisht përse është rëndësishme që të studiojnë të rindë në Akademinë e Forcave të Armatosura, por gjithashtu dhe si shtjeta e një ushtaraku, por edhe një studenti dhe pikërisht për këtë do flasim, kam dy të ftuar, kapiten Adriatik Lahën, pedagog në Departamentin e Teknologjisë të Informacionit, gjithashtu dhe kapiten i parë. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit, Arber, për mikpritjen studentëve. Kënaqësi dhe studenten Iliada Zhollanji. Faleminderit, kënaqësi. Faleminderit. Po fillojmë bashkë bisedën. Patjetër. Përse zgjodhej që të ndjekësh studimet për Akademinë dhe Forcave të Armatosura? Në ushtri, ta themi më thjesht, se njerëzit nuk e dinë ndoshta me këto terma kaq akademik. Okej. Okay. Së pari faleminderit edhe njëherë për ftesën. Së dyti dua të them është privilegj që të jesh i veshur dhe të titullohesh ushtarak. Kam arritur të zgjedh këtë profesion edhe të ndjek studimet për të dalë në fund oficere pasi ka qenë një dëshirë e imja, e familjarëve të mi, edhe mbi të gjitha ka qenë për të sprovuar veten edhe për të parë një botë tjetër nga ajo në cilën njerëzit civile dhe unë ashtu si civile para 3 vitesh ishim mësuar të shikonim. Ja vleti tani mbaron bachelorin 3 vite është apo është më shumë? Si është? Kam shkruar një program tjetër nga i civili. Po, un jam me programin 3 vjeçar, ndërkohë që ka nisur edhe programi 4 vjeçar. Ja vleti, patjetër që po, e them me plot gojë që po ja vleti. Ndihem tepër krenare që jam në përfundim të këtij bachelori, edhe pikërisht të kësaj shkolle dhe jo të një universiteti tjetër civil. Çfarë degeje? Shkenca ushtarake. Shkenca ushtarake. Patjetër. Ndërko, do kaloj me njerë edhe të pedagogu Laha, gjithashtu edhe me grada ushtarake. Si është situata? Ka kërkesa nga të rindë që të jenë pjesë e forcave të armatosura? Kam parë herë pasaj keni bërë edhe fushata rekrutimi. Si është situata? Na përshkojt diçka më shumë dhe përse njëri duhet të ndjeki edhe studimet në këtë degë të rëndësishme? Ka edhe një impenjim fizik? Jo vetëm akademika, pa tjetër, pa tjetër. Akademia e Forcave të Armatosura, pa dyshim që bën pjesë në institucionet e arsimit lartë të Republikës së Shqipërisë, por në veçantë nga institucionet e tjera të arsimit lartë, ofron dhe një gamë më të gjerë edukimi se sa thjesht ai edukimi akademik dhe kjo besoj që përbën edhe atë shkakun pse të rinjt mund të tërhiqen drejt Akademisë së Forcave të Armatosura, pasi ne kemi adoptuar edhe një model të ngjashëm me modelin e Akademisë West Point, më të mirës në botë. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po patjetër, kemi adoptuar modelin e atyre dhe patjetër që programet tona janë në jemi konsultuar me ta, i kemi ndërtuar së bashku me ta, dhe le të themi që jemi një mini West Point, është një model amerikan. Dhe sistemi bachelor që ne kemi, cikli parë studime dhe bachelor, shtrihet në 4 vite studimi, 240 kredite, pak më ndryshe nga sistemi bachelor që kanë universitetet e tjera, por në përbërje të programeve, ne kemi 4 programe, jo vetëm thjesht programin akademik, është programi i karakterit, është programi i edukimit fizik, ose i përgatitjes fizike, dhe programi ushtarak, le ta them, ose shkenca ushtarake, krahas programit akademik. Kështu që kjo e bën nga aspekti i edukimit pak më atraktiv, dhe është institucioni vetëm në vend që ofron edukimin ose arsimimin në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë. Ndërko, zoti Lla, si paraqitet situata, po të bëjmë krahasimin me vitet e kaluara? Pra, tendenca është në rritje, është konstante? Apo si? Tani, kjo varet edhe nga kuotat që akordon Ministria e Mbrojtjes në varësi të nevojave që ka për... Sa janë përgjithsi? Përgjithsisht janë 60-70 kuota për oficer të rinj, pa përfshirë këtu oficeret që shkollohen në për shkollat e alatëve të NATO-s, në për akademit e shteteve tjera që janë alatë të NATO-s, kështu që 60 deri në 70 student, dhe këtë vit për shembull kemi 70 student. Ne kemi 3 programe studimi, aktualisht me sistemin e ri që kemi implementuar në ngjashëm me West Pointin, kemi teknologji informacioni dhe komunikimi në fushën e mbrojtjes, kemi marrëdhënie ndërkombëtare në fushën e mbrojtjes dhe shkenca komunikimi në fushën e mbrojtjes. Këto janë programet bachelor të ciklit parë. Gjithashtu, Akademia e Forcave të Armatosura ofron edhe studime në ciklin e dytë, që janë studimet master, dhe ka 3 vite eksperiencë në ofrimin e programit master profesional në siguri kibernetike në fushën e mbrojtjes, gjithashtu si vjet për herë të parë
implementohen dy program për vitin akademik 2024-2025, implementohen dy programe të reja, master shkencor, njëri është për siguri dhe politik ndërkombëtare, dhe i dyti është shkenca kompjuterike dhe inteligjenca artificiale. Theksojmë, shkenca kompjuterike dhe inteligjenca artificiale është ndër programet e para në fushën e inteligjencës artificiale si master shkencor që hynë në Shqipëri. Ndërko, vim edhe pak bisedën bashkë, për kaluar me njëherë edhe tek studente apo oficerja, si të quaj? Është, datë 25 kam diplomimin, kështu që mund të quat apo ma studente. Ndërko, ndalemi edhe pak tek afatet, edhe kush mund të aplikoj? Atëherë, përsa i përket programit ciklit të parë studimeve bachelor, mund të aplikojnë të gjitha ata shtetas që kanë mbaruar një shkollë të mesme, janë mbi 18 vjeç, dhe pavarësisht që pa tjetër që ka dhe disa kriteret të tjera pastaj ligjore, sepse Akademia e Forcave të Armatosura krahas universiteteve të tjera, ka dhe disa specifika shtesë, si pastërtia figurës dhe kërkohet dëshmia e penalitetit, të mos jetë personi në ndjekje penale, të mos jetë në një proces hetimi, pra vërtetim, mos jetë në një proces gjyqësor, vërtetim nga gjykata, vërtetim nga prokuroria, një vërtetim që nuk është i dënuar, pra nga gjëna penale. Gjithashtu ka dhe kriteret të tjera, si kriteri, për shumë, kriteri mesatares është diku të 6.5 minimalisht për të bërë pjesë e Akademisë Forcave të Armatosura, po ashtu është edhe, ka dhe kriteret të tjera që janë në dokumentacionin që publikon dhe Akademia dhe Ministria. Afatet si janë, kur mund të regjistrojnë? Po, afatet, një student që mbaron gjimnazin dhe është interesuar të bëhet pjesë e Akademisë Forcave të Armatosura në njëna këto programet që neve përmendëm, aplikon si të gjithë studentet e tjerë, ose si të gjithë nxënësit e tjerë për universitet. Pra nga portali U Albania, mas i merë një ID maturanti, edhe me mësuesin përgjegjës që i orienton lidhje me aplikimit për universitet, në formularin me 10 lëndë, ku nxënësi aplikon për universitet, aty mund të zgjedhin dhe degët që ofron Akademia Forcave të Armatosura. Pra ato 3 degë që unë ju përmenda në studimet bachelor. Dhe mbasi plotëson formularin që është në datat 30 korrik në Mosgapoj deri në 4 gusht, në datën 6 gusht shpallen fituesit e raundit të parë. Këto janë afatet që mirë është ja themi njerëzve këti potencial. Këto janë afatet që janë afatet të përgjithshme dhe për universitetet e tjera, nuk është vetëm për akademin. Pra, periudha kur nxënësit do plotësoj formularin me 10 lëndë është një lloj si në të gjitha universitetet e tjerë ku ai do të aplikoj. Por, është rëndësishme, theksojmë që studentit duhet të zgjedhin pa tjetër në atë dhjetëshe programet që ne ofrojmë. Zë, Zhëllani, si është një dit e një studente në Akademinë e Forcave të Armatosura? Ka të vëshqisin që shikojmë e pasere dhe në televizione që ka shumë stërvitje, ka shumë punë, pa tjetër edhe, ka shumë lëndë, pregatitje teorike, praktike, pra ka një ndërthurje. Në përshkruaj një ditë të ndër. Pa tjetër, jeta studentore në Akademinë e Forcave të Armatosura ndryshon pa tjetër nga të gjitha akademitet dhe universitetet e tjera civile, nga vetë natyra të shënit ushtarake. Ka një larmi shmërite për të madhe dhe një lojshmëri si të lëndve, ashtu edhe të programi ditor, ashtu edhe të jetës studentore. Nuk do të krahasojmë absolutisht me asnjë nga universitetet e tjera pasi që në këta akademi... Ka specifik tjetër. Ka specifik tjetër. E gjithë fusha është tjetër, njës me zgjimin për të thënë një rutinë paka shumë të përdiqme. Kemi zgjimin herët në mëngjes, kemi përgatitjen fizike e cila është bazë për një ushtarak, edhe sidomos për një student ushtarak. Më pas vazhdojmë me ato specifika që ka ushtaraku dhe rregullsin e ti, duke kaluar edhe tek rregulli i brëndshëm, edhe tek rregullimi i uniformës, mbajtja e uniformës në rregull. Fillojmë konsumimin e ushqimit të vaktit të mëngjesit dhe më pas vazhdojmë me programin e mësimit rreth 5, 6 apo 7 orë mësimore si në për universitetet e tjera. Pasdita është e lirë ku ti ke të programuar orarin e përgatitjes fizike, e klubeve të sportit, e klubeve të tjera të artit, apo çfarë ne mundemi të gjejmë vetën aty në Akademinë e Forcave të Armatosura. Thashë gjithë dita është e programuar edhe është shumë e larmishme. Në këtë lloj jetë studentore do ta quaja kemi të bëjmë me tepër aktivitete të cilat në jetën civile ndoshta nuk do të më binte rasti kur që ti provoja apo ti kisha bërë pjesë të eksperiencës sime apo të jetës sime studentore. Ndërkohë flitet që është një ambient pak maskilist. Po është thjesht një mit, si është nga brenda pra. Është pikërisht siç e thatë ju, është një mit, edhe është thjesht që flitet. Realisht vetëm unë, po pjesa më e madhe, jo pjesa më e madhe, gjitha gocat që jemi aty, gjitha vajzat, jemi me idenë që themi shoqërisht që kemi zgjedhur këtë akademi dhe këtë profesion. Absolutisht nuk e do ta quaj fare një mjedis dhe një ambient maskilist apo maskullor.
kemi përkrahjen e të gjithë gjinisë maskullore si nga grupi komandues, nga pedagogët, apo edhe nga kolegët tanë me cilët ne kalojmë atë pjesën më të madhe të kohës. Duhet ta ritheksoj, ne e quajmë njëri tjetrin një familje, edhe jemi një familje e cila i ndodhet njëri tjetrit në krah për çfarëdo lloj vështirësie apo në raste të lumtura, edhe në pavarësisht domethënë pjesës të qenit femër apo mashkull. Zotëllaha, gjithashtu ka një komponent të rëndësishëm që janë edhe trajnimet, por edhe studime jashtë. Ju vetë jeni një përfitus me të drejtë, besoj edhe keni patur mesatarën e lartë, por ndalemi pak edhe të ky element i rëndësishëm, t'ia themi studentëve. Pra, rresht përfitimit që kanë edhe aktivitete fizike, kulturore, teorike patjetër, por kanë edhe këtë komponentin e studimit jashtë me bursë gjithmonë. Po patjetër. Siç e thash edhe në fillim që akademia ka gamën e le të themi e trajnimeve ose të arsimimit më të gjerë edhe gjatë periudhës së vetë të qenit student, gjithashtu edhe mbasi studenti diplomohet dhe del një oficer për strukturat e forcave të armatosura, aty le ta themi fillon një fazë tjetër arsimimi dhe trajnimesh, sepse ai tashmë është një ushtarak dhe për ushtarakun me fillimin e karrierës fillon edhe pjesa e trajnimeve për çdo gradë që merr, për çdo funksion detyrë që merr ushtaraku, ka kurse institucionale që i përkasin kurseve të gradave, gjithashtu dhe kurset funksionale që i përkasin kurseve të detyrës që ai do mbaj ose që do i caktohet në periudhën e pas diplomimit. Kështu që të gjitha këto kurse ne i ofrojmë edhe vetë në forcat e armatosura të Republikës Shqipërisë, por edhe në alatet e NATO-s, si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Gjermani, në Angli, edhe në shtetet e tjera, ofrojnë trajnime të vazhdueshme pas universitare. Unë jam vetë një shembull i këtyre trajnimeve me anë të kurseve IMED që ne kemi bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kam kryer tre kurse institucionale, le ta themi edhe një nga sistemet që ata nxjerrin oficer për strukturat e tyre të forcave të armatosura, kam kryer një ndër ato akademi dhe dy kurse të tjera institucionale. Normalisht ato janë përvoja unike dhe janë diçka që ju nuk mund ta përjetoni në asnjë lloj profesioni tjetër. Domthonë është një eksperiencë unike dhe jam shumë krenar që kam qenë pjesë e këtyre trajnimeve si një oficer i forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Zotë Laha, duke bërë pak edhe një krahasim me rajonin, si shikoni ushtarakët e rinj shqiptar? Pra, janë ushtarak që kanë atë dozën e krenarisë që e kanë edhe po them moshat pak më të mëdhaja dhe shikoni veten na fatgjat në këtë zanat, keni menduar ndonjëherë që ndoshta nuk ishte zgjedhja e dur? Shiko, un faktikisht jam edhe një inxhinier elektronik edhe kam edhe një karrierë mjaft suksesshme në fushën e edhe civile, IT-së edhe civile, le të themi. Edhe kjo fal forcave të armatosura që më ka dhënë mundësitë në trajnim në këtë fushë, por do ta thoja që ushtaraku gjatë kohës në burmimit të tillet, themi, në të qenit ushtarak, mvishet me disa vlera unike, si që janë integriteti, si që janë guximi, si që janë vetmohimi, sakrifica, adhe dashuria e tjerë tjerë me ratë. Dhe gjitha këto komponent bëhen pjesë e karakterit të ushtarakut, dhe pa tjetër që këtë do e pasqyroj në çdo fush, edhe në qofë se mvishet me këto karakteristika karakterit ti, do vazhdoj të qëndroj të shërbej për aq kohë sa normalisht e shikon të arsyshme, por kozgjatja është dhe relative nga faktorë të tjerë. Përgjithsisht, një ushtarak që i ka hyrë një karrierë dhe është i suksesshëm, nuk mendon ta lërë atë shumë shpejt. Kurse, më falë, të pjesa e dytë që thatë si e shikoni në lidhje me vendet e rajonit. Po, një lojë krasimi, po, një breziri u shërat. Ne duke qënë pjese e NATO-s, kemi pasur edhe, le themi, ushtrimet për bashkëta, trajnimet, të ndryshme, zbashku me vendet aleate, por edhe të rajonit që janë partneret e NATO-s, dhe e kemi parë veten, komplet të integrushëm, edhe me shtetet që janë shumë të avancuara, edhe me ato që na rrethojnë në çdo lloj situate që na është ofruar, dhe kemi parë që ndoshta mund kemi dhe avantazhe në lidhje me orientimin që ka marrë forcat armatosura në drejtim të modernizimit, po ashtu dhe në drejtim të edukimit ose të arsimimit. Edhe dihet botërisht që nëse investohet në arsimim dhe nëse investohet në inovacion, patjetër që do ketë një përmirësim të dukshëm në gjithë organizatën. Ndërko, zënë Gjellani, edhe për ju, kam të një të mpyrët e pra, jo pjesën e krahasimit, po pjesën e jetëgjatësisë, pra shikoni vetën na fat gjatë në forcat armatosura, ju pëlqen, doni të bëni karrierë? Pa tjetër që po. Në momentin që e vesh këtu uniformën, mendoj jo vetëm ata që e kanë një dëshirë prej kohësh apo prej fëmijërisë, po
Vetvetiu është një shkollë dhe një profesion që të bën ta duash, edhe gjithmonë më shumë të kërkosh akoma më shumë nga vetja, edhe të ecësh drejt asaj të quajturës karrierë. Personalisht e shoh afatgjatë dhe nuk e shoh as pak alternativën e të braktisurit forcat armatosura të Republikës së Shqipërisë, edhe ashtu siç duhet edhe siç çdo ushtarak e ka në karakterin e vet profesional, nderi edhe ADU nuk lejojnë për të lëshuar kurrë. Në kohë kam edhe një pyetje të fundit për ta mbyllur prap bashk, pyetje, po ndoshta edhe një thirrje për gjithë ata student, çfarë duhet të bëjnë, janë edhe në kohë, ti themi edhe një herë afatet për ta mbyllur. Po. Atëherë për të qenë edhe një herë të saktë për afatet, na duhen ato. Kur nxënësit të aplikojnë për studimet e tyre të larta nëpër universitete, të shohim me kujdes nëse duhen të bëhen pjesë e Akademisë Forcat Armatosur, të zgjedhin një ose edhe të treja degët që ofron Akademia Forcave të Armatosura. Edhe një herë, teknologji informacioni dhe komunikimi në fushën e mbrojtjes, marrëdhënie ndërkombëtare në fushën e mbrojtjes dhe shkenca komunikimi në fushën e mbrojtjes. Këto janë të ciklit të parë të studimeve bachelor. Pastaj, Akademia Forcave të Armatosura ka edhe një konkurrim të brendshëm institucional, siç janë dhe akademitë të tjera, siç Akademia Arteve ose degët e tjerë që kanë dhe një konkurrim shtesë, dhe konkurrimi shtesë është nga data 12 deri në datën 23 gusht. Por duhet të jenë shumë vëmendshëm maturantët, sepse shpallen fituesit në datën 6, pra nga faza e parë, nga ato renditja e parë e listës, dhe duhet të kenë kujdes që të paraqiten në datën 12 për të ndjekur hapat gusht. E mbështeshëm. 12 gusht. Po, ti themi. Po. 12 gusht, ata që dalin fitues. Pastaj nuk po them më shumë detaje sepse humbasim në ato detaje, por le ta themi po, ato po që fitues në datën 6 paraqitur në datën 12 dhe interesoni tek faqja e Ministrisë Mbrojtjes dhe e Akademisë Forcave të Armatosura për dokumentacionin dhe kriteret që duhet të ketë çdo student për të paraqitur në këto data. Po këto janë si highlight-e le të themi për konkurimin. Unë falenderoj shumë. Ishte kënaqësi që zhvilluam këtë bisedë pozitive dhe të jetë informuese dhe ju uroj shumë sukses edhe na bëni krenar. Faleminderit. Faleminderit. Gjithmonë krenar do i bëj. Faleminderit. Ndërkohë në këtë momente është koha për të shkuar në reklama që ndroni me ne, kthehemi pas pak, do flasim për kulturë, lidhemi pak me Qendrën për Dialog në Kryeministri.